Jo, nuk më erdhi tur të them të drejtën, sepse ajo që unë thash është për pjesën e gjërave në publik, jo urimi, që do të thotë njeriu mund të dërgojë edhe një mesazh personal dhe ju nuk keni nga ta dini. Por duke qenë se reagimet tuaja janë të ashpra dhe nuk e kuptoni që njerëzit kanë një jetë private dhe jo çdo gjë bëhet publikisht, atëherë unë ju ktheva përgjigje dhe thash po, publikisht e bëj për ju, për veten time e bëj në mënyrë private. Faleminderit. Unë mendoj që çdo kush duhet bëj gabime. Në rast se nuk bën gabime, atëherë ti nuk rritesh, ti nuk kupton. Që kështu sadoj që unë të flas apo të jap këshilla, besoj që gjithkusht duhet t'i kalojë nën kurrizin e vet situatat që ti kuptoj. Se kështu i kemi kaluar gjithë. Na kanë thënë prindrit mos e bëj, ne e kemi bër, pastaj e kemi kuptuar që është e gabuar. Që kështu gabimet janë për ne. Bëni gabime. Punë e madhe fort. Ajo që unë vërtet po mendoj është që më kanë marrë më syrsh. Arsyeja është se pikërisht e kam nga ky profilim, them unë gjithmonë krahun e majtë e kam profilin tim dhe pikërisht këtë jam shëmtuar. Gjithsesi, me qenë se kam kohën e lirë të botës, atëherë hajde diskutojmë bashkë dhe të ju kthej në një përgjigje, në një gjë interesante që do më toni. 1:75.